Hazreti Muhammedit fjalimet e tij karakterizohen me tri cilësi. Mojeni me, tri cilësi i ka çdo fjalim i pejgamberit alayhis salam. E para prej tyre është pastërtia. Pastërtia në dy kuptime. Pastërtia gjuhësore, ka fol shumë pastër gjuhën, edhe pastërtia kuptimore, nuk ka përdor fjalë banale, nuk ka përdor fjalë tolta, nuk ka përdor fjalë të rrugëve. E ka rujt nivelin e muhabetit. Ka fol në e për gjona dhe intime. Ka fol për gjona intime, po ka fol me fjallor të pastër. Se në gjami trajtuon të li fartele. Është e vërtet, po fjallohit më pas kujdes. Për mojtë është e sakt, për që ata javlen me ikë prej banalizmër, prej fjallet që jenë banale, të vrashta, dhënshme. Para një kuhë një onë, ma tha një hadith, kështu më fani për, ma tha një hadith banal, kështu, fjallë banale, tha, ka thonë pejgamberi, thashtë se ka thonë. Asë se kësha lezu kurës, se kësha një kurës, ta, po ku pedin, thashtë sfull pejgamberi flestë. Po s'fol pejgamberi që shtu e burë, shumë fjale e olta, po se përdur pejgamberet, pse, së është karakteristike fjallimit ti pastërtia. Më sarani diçka, nuk u kollet me ful pejgamberi para arabve. Ju menoni që u kollet me ful para arabve? Jo, si jënkon retorika e botës, aj arti i botës u kon të arabë. Nuk u kollet me ful, sepse po të kish ful pejgamberi, nivel tullë gjusor, e këshin rëdzu me kohëta. Pse se nivellit i të folit ty në ka qenë orë, ata artista kanë qenë për ka poezia, për ka të folit, nuk u konë let me fol. Për ata dhe ja ka dhonë zote i madhëshëm pastërtin në gjuhë edhe në kuptim. Qka na duhet sot neve. Mos mujshim me fol shumë pastërtin në gjuhës, mos folim fjallë në dyta. Mos përdorim fjallë në ligjerimin, fjallë fjallë tëllëta. Qështja dytë është fjallë të shkurta, fjallime të shkurta, thonje të shkurta. Ju shumë, dhe mon tekst. Edhe treta, fjallë të pljota. Shkort edhe pljot. Dhe mon nuk ka nëj hadith që e ka leo diku gjys. I gjenë fjallë të pljota, jenë kuptim pljot, edhe janë të shkurta. Edhe kjo, sigurisht që ja ka mënsu zoti manushëm për me idhon faktikisht pasunimi metit edhe për me mujtë na me interpretu dhe me komentu. Dhe më thonë, shumica e fjalëve të pejgamberit janë të shkurta për ka ndërtimi gjysor, ndërsa janë të mëdha për ka kuptimi i tyre ose për ka ato dimensione që i trajtojnë këto hadithe.